Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizit shqiptar. Faleminderit. Bora Zemani dhe Donald Vesha janë përdyshim personazhet më të përfolura shqiptar në muajt e fundit. Ishtë qifti i përfolur patë një takim brenda shtëpisë më të famshme në Shqipëri ku dhe shkëmbyen puthje, gjë e cila u morë si një rikthimi tyre. Gjërat morën tjetër kthes kur Donaldi nisi lidhjen me Beatrix Ramosaj, por pasi dyshja i dha në fund me njëherë pas daljes nga shtëpia, shpresat e fansave të Borës dhe Donaldit u rikthyen për një ribashkim të tyre. Mirë po çfarë nuk u tha për dyshën dhe për çdo gjë ka një përgjigje vetë Bora Zemani me reagimin e fundit. Ajo ka shkruar, është e pamundur të reagoj çdo ditë duke thënë kjo po, kjo jo. Aq më tepër unë që në zhurmën e këtyre kohëve kam zgjedhur të mos flasë në 7 muaj, ky ishte reagimi i dytë që bëj edhe pse shoh që çfarë nuk shkruhet në emrin tim. Nuk kam folur për asnjë person, asnjë përjetim, asnjë të vërtetë apo gënjeshtër dhe më besoni. Këto të fundit janë shumë. Nuk e kam dashur asnjëherë vëmendjen që nuk ka të bëjë me punën time. Më mjafton ajo që kam nga programi im 6 herë në javë në ekranin më të madh në vend. E kuptoj, u përfshiva pa dashur në një situatë më shumë se personale pa e ditur si do të shkonte, dhe kjo paska kuriozitet ende, por po të prohet dhe po abuzohet nga portalet me burime të sigurta. Kjo është e tepër të epokthehet në bezdi të madhe, çdo ditë lajme të bazuara në thashe theme, imagjinat, komente. Akoma kujdesem për çdo postim që bëj vetëm për të mos provokuar lajm dhe prap, çdo gjë merr një interpretim tjetër duke u shfrytzuar nga të gjithë. Kjo nuk ka duhet së shpejti, nuk ka klip të xhiruar jashtë, nuk ka pushime bashk, nuk ka kafe në ambientet e topit, nuk ka varse në qaf, nuk ka ftesë në emisionin e parë, nuk ka njerëz të tjerë për të dërguar të falat, nuk ka marrëdhënie familjare, raporte, punë me vëllain tim, nuk ka video fani në TikTok për kundërpërgjigje e të tjera të tjerë. Është kaluar çdo limit duke nxjerr shtëpinë time nëpër portale. Është shumë personale. E aq më tepër duke gënjur për një makinë të rast, ngjyrë gri. Me targ tjetër të parkuar poshtë, shumë thjesht e kuptueshme që nuk bëhet fjalë për makinën blu të fotografuar diku tjetër. Dedikime? Po ka, edhe unë mendoj si ju, edhe kërkes falje ka, personalisht dhe publikisht. Ndoshta sepse një pjesë e kësaj historie u bë publike, por ndihem e detyruar të them fjalën time pasi shoh që ka më shumë gënjeshtra se sa të vërteta ndaj po e përmbled. Për momentin ka asgjë, tani të shohim përpara e të respektojmë pak më shumë njëri tjetrin. Shumë dashuri për të gjithë ju.